Shkojmë të pyetja radhës, desha ta pyes hoxhën gjatë faljes së namazit e prish nëse qesin syt lët. Kisha pas shef me ditë këtë Allahu të ruaj. Loti vjen ose për gëzim, del ose shkak gëzimi, ose shkak hidhrimi, mërzije. Shkak gëzimi nuk prish punë, po ajo vështirë që del loti namaz për gëzim. Por zakonisht del kur ka njeriu preket shumë. E kia preknja shumë është dy lloje. Ose preket për dunja o mërziti, ka dek nana, ka dek baba, ka dek vëlla, motra, ka dek gruaja, ka dek burri, dhe kanë. Ose kanë për Allah. Ka plot musliman sa të dush, të cilët kur hyn namaz nuk mujnë me plotësu namazin pa kajt. Dhe kjo është shenjë shumë i mirë. Bile disa për tyne, kajnë diham, kajnë me zan. Kjo është alamet i mirë, i imanit, i besimit tyne. Dhe me thonë ata kanë iman, kanë besim. Të lumë të ata për imanin e vetë. Këtë rast, që nëse kanë për Allah, për dashurin që kënë dhe Allah, për frigën që kënë dhe Allah, për frigën që kënë dhe gjehnemit, për përmallimin që ki për gjenet. Kam pëse përmënesh me dalë zotit hakësh, me kry farzët. Kam pëse ke bojt gjënahe e je pëndu, e namaz të bjen mene kanë shumë. Pra krejt pun dinit, që ka kanë për din, nuk ka dert, nuk e prish namazin as pak, as njerë. Edhe nëse tanë natën rënd të kajtin, kup të krese e qanë këtë mahallën kam. Për ahiret, për dynja, nëse për dunja dalin veç letë, tash, je lidhe namaz. Dhe ka vdek nanat, ka vdek babave që kanë qut gjenazën, trupi është i mërzitën, është të thyne zemra për mërzisë. Ti më nësh më nalë, dhe lutë, të rrjedhe letë sa të nuk e prish. Nuk e prish, të përpyt për letë, nuk e prish, edhe për dunja me dalë lutë. Po mirë, ka njëherë delza, e kërë fjallat të zani. Do të me frenu zanin, po vjen shumë me kajtë, shumë ki presjen, do me të kup zemra, më shkëni dhe me të kup, dhe të jenal pra vetën, por del një zan, del pak zan, nuk e prish. A, nëse kanë, e prish. Bane men këte. Për ahiret, se nuk e prish as loti, as zani. Për punë të dënjas, për vdekje, për mërzije, tjere. Nëse del veç loti, veç let dalin, nuk e prishin. Ndërsa, nëse del zani, tash, dhe të mënal të zani këto, të mënosh me frenu vetë vetën ta në namaz, në sejda, në rukua, në kama, kuria. Dhe, nëse del në i tërus zan, pasi mënu me frenu vetë vetën ta në, dalin dhe të rëshkëronja, del, nuk e prish. Ndërsa, nëse kanë, dal zani, në vazhdim, namazin e ke prish. Se ke kajtë për dynja.